Çi dëgjoj erë, mamite. Më ndro të këtë që dëgjoj, që mama. Më zhullis kë shku të në shtrigën. Lëkin të rëbë të gjejtë i të rëbë, Igo. Igo të këtë i me i sto një botë, të rëbë kërkel të më qëtë i në jejtë. Më zhullis të në kë shku të i. Хапа, что все покидя.